Viti 2024 është palur nga qeveria shqiptare si viti pyllëzimit. Me këtë rast, Bashkia Tepelen ka hartuar një sër masash mbi shtimin e hapësirave pyjore përgjatë territorit të saj. Sipas specialistit të Drejtorisë së Zhvillimit Rural në këtë bashki, Avnia Bedini, hapësira e parë që do mbillet do jetë me sipërfaqe 2 hektar në një zonë afër qytetit. Kemi planifikuar për të pyllëzuar me fondet e Bashkisë Tepelen. Një sipërfaqe paraprakisht rreth 2 hektar në zonën afër qytetit Tepelen. Abedini ka shtuar ndërkaj se do ndërtoj edhe një fitanishte për gjatë shtratit të lumit vjos me bim që kanë origjinën nga kjo lugin, duke pasuruar habitatin e vjosës të shpalur tashmë si parkomtar. Në kuadrin e donatorëve dhe në kuadrin e projektit vjosa parkomtar, megjithëse bashkia jon ka një shtrirje të gjerë për gjatë këti lumi, kemi planifikuar ndërtimin e një fidaniste, në fillim është eksperimentale. Në këtë fidaniste do të prodhohen fidan me origjin nga të gjithë llojet që janë në shtratin e lumit të vjosës. Dhe origjina e tyre do të jetë me shpatullim, si quhet në aspektin profesional. Pra, do të bëjmë një fidaniste cila do të prodhojë me kalema rreth 15,000 fidan për vitin që vjen. Pyllëzimi është një hap primar me qëllim mbrojtjen e shtrateve të lumenjve nga erozione dhe gryerjet e ndryshme.